Kanë nikë me gru gjithë. Kanë nikë gjithë. Vazhdo nikë, nikë. Po gjithë unë, dy vlezit gjithë ne, ka motra dhe ne, gjithë ne. Po ku ikin kryesish, ku ikin? Në Itali. Në Itali të ne? Gjithë në familje gjithë. E ikin e taj, ne kemi majtë tokat e tyre. Unë i kam tokat e tyre, se me dy dylin tokun, unë i kam gjithë, punoj tokat e vlezit dhe motra. A si u këthe në migracioni, kam në plejtë të dy, me dalë, me ninë të dy, me tokën që kam. Me këte jetojme. Pa, vungë do është edhe mi. Ne imi të fermentume. Mi përshim e bënë mëtë. Që të bërë? Dë të rohëm, neve në kej jetë ikemi sezon, vetë vjelim pjeshkët e grekut, imen. 5 litrë të erë, të për kjafë se të mërë me tjerë. 1 mujë, 2 mujë. Fëtëm për këto. Gjdo gjo të bojnë ata derë ditën e djelë që bojnë ata votimet. Mas djelës e ne këtu i herë... Hanës të hanë kjo shje. Vete mu shkonja, miza, shef, pasaj, që të kuverte ka arë që të hanë atrupi. Unë kërë ministri të disë vojë vetëm kaqë. Ta këte e kokën e në fshati, se edhe fshati popullish. Mos e doj fshati vete për votë,